din murire de unghiile să vină. Nu știu și ușa să vedeți. De unghiile să vedeți. Mersu, ai o piesă ambeiași, mersu? Cam sunt... Eu, eu. La është në dimë, në janar, në shëtë me pju e zhjith në gjitha fundjavë, të vini apo jo? Ja, ne kemi përsi tradit, anë gjitha fundjavë, arrektohemi në kutimë, saj ven lajmi. Edhe, naturisht, anë i dhe ka janë qik e ftot. Faktisht, jashtë bërna janë qik ullë e vërtet ftot, apo ambientohë shumë shpetë. Ne dhe, por të qere ka 20 minuta, më shumë nuk rrimë në ujë. Këta shokët e mitë, që është rrimë të evrë, po që mjafton kajsa. Më shumë bëjmë qik notë, më këmë shtenë që kemë mësua vazhdimisht e kemë mërë si program notin, edhe bëjmë pëthoj se në gjdo fundjavë që jemi pushim, që sunë djelave, që sunë aktohemi. Dike të këmë është e zakonshëm, mos të ndaloni jasë një jetë lagën edhe në dimë? Ma të më të thashtë që kemi mërë si tradicu, po që edhe në dimë lajmi fatis, në gjdo periude ne vimë lasë, kemë nërpërë plajgjën, lërë e ndetë, në temi. Pa më se koha nuk shumë e përshtasme, po që ambjendi është i këndshëm fatimisht, fatimisht që jemi në Vlorë dhe klima jo në Vlorë është e ngrohtë, kështu që dhe sa më përshtypje ky ftohtë që është tani. Jo, jo, edhe kur është kështu, bile, kur është sot jashtë, ne na duket më ngrohtë ujë brenda. Kështu që dhe tani që po dalim, ja, ku është e këndshme fatimisht që më ngrohtë. Në çfarë po shojeni një grup i mirë që vini për të gjithë? Po, pak lonjat jemi do të themi kështu, se lajnë në pjesë të ndryshme, jo këtu. Lanë edhe ande nga plazhi vjetër dhe këtu tek në skel edhe këte nga radhima lanë shumë njerëz. Po këtu e kam tradit na vinë shumë na fjeri. Ka fjerakët e më përsi të shpilë su që lanë shpesher, vinë lanë, di lanë. Nuk është e pjesë. Dhe aty sa shpikla një ndej. Aty është më ndo. U shtota të forcon në dhja drejtime, si do mos të zëmë të. E kronë të. Që më ka thënë që mos të i shumë, në ujë. Pak, 40 minuta që rëmë. U kështë e shumë shtota, se se da. Dhe një burime dhe ujnë gëllë e së dhe. U kështë e shumë shtota, e dhe. Dhe një dhe të rëmë të shumë. Mesur, ajo pjesë ambesh, mesur? Jo, jo. Po bërë i signata, bërë i signata, ti ka kamera.